Bosnia përkujton 18 vjetorin e masakrës së Srebrenicës, më e rënda e shënuar në Europë që nga lufta e dytë botërore, ku rreth 8.000 burra dhe djem u masakruan nga forcat serbe të drejtuara nga generali Ratko Mladić, që rrethuan qytetin korrikun e vitit 1995. Dhjetra mijëra njerëz u mblodhën në Bosnjë për të marrë pjesë në funeralin e 409 viktimave të identifikuara pas zbulimit në varre masive në lindje të Bosnjës. Mes viktimave janë edhe 43 adoleshentë dhe një foshnjë e porsa lindur, që do të prehen në një varrez të veçantë pranë Srebrenicës. 2306 persona rezultojnë ende të zhdukur, ndërsa të tjerë nuk janë identifikuar ende. 11 korrikun e vitit 1995, trupat serbe të Bosnjës rrethuan qytetin që mbrohej nga forcat paqëruese hollandeze, të cilat nuk e shmangën dot masakrën. Mijëra musliman u transportuan me kamion dhe u ekzekutuan nga një njësi paraushtarake serbe e njohur si Akrepat, për t'u hedhur më pas në varre masive. Kreu i Institutit për të zhdukurit në Bosnjë, Amor Masović, deklaroi se eshtrat e viktimave janë gjetur në më shumë se 300 varre masive.